Mirë se u rikthyet, ju e dini, çdo fundjavë, çdo të premte në këtë studio vjen Denisa Shyle për të na treguar se si do të jetë horoskopi për fundjavën dhe javën që vjen pas, sepse siç e përsëris gjithmonë, mirë se erdhe Denisa. Rënjët e një jave të mbar vendosen që këtë fundjavë. Faleminderit që jemi ne sot. Është të kënaqësi, është nderim, vërtet. Është kënaqësi në fakt kur gjendesh mirë me njerëzit, edhe gjendemi ne mirë me ty. Kështu që është vërtet e rëndësishme të komentojmë. Absolutisht. Unë këtu vërtet ndiem në shtëpinë time. Ja pra, po ti në shtëpinë tënde je në fundit. Në shtëpinë tënde je. Vërtet është në shtëpinë tënde. Kemi një pozicionim shumë interesant sot. Do doja të flisnim për këtë gjë një herë. Pastaj për na dy gjëra të tjera. Kemi një, mos gabofsha, një eklips të rëndësishëm sot? Faktikisht është në re, po mirë, është fiksi eklips. E më mirë eklips, është në re, ta që mos marrë vesh. Jo, ke shumë po në ime. Është shumë i fuqishëm sepse kemi shumë vendosje të shenjat dashit, ku është kjo hënere. Kemi 7 vendosje, 4 vendosje planetare, kemi një trup i cili është vërtet shumë rëndësishëm dhe kemi edhe 2 drita që është hëna dhe dielli, pak më tepër, që për ne si Shqipëri është edhe më rëndësishme sepse po ndodh mbi hënën tonë. Që do thotë? Që do thonë ne ndikojmë si popull, ndikojmë në mënyrë të dukshme, ndikojmë në mënyrë se si e perceptojmë jetën tonë, se si e trajtojmë vetën. Pozitivisht apo negativisht? Është një lloj zgjimi. Për mendimin tim të gjitha zgjimet janë disi të dhimbshme, por përfundimi është gjithmonë pozitiv, sepse zgjohemi, pra, nuk pranojmë më që të trajtohemi në mënyrë të padenjë, le të themi. Okej, mirë. Super, okej. Na vi kanë mend, domethënë. Mirë është, na vinë mend. Tani, ne jemi përpara një eventi shumë të rëndësishëm televiziv, sigurisht, është një fenomen jashtëzakonshëm, ju dini shumë mirë Big Brother VIP është fenomen tashmë dhe nesër është finalja. Dhe Denisa Shyle, si astrologja jonë e dashur që ja qellon, dhe unë e kam të vërtetuar gjithmonë që t'ja qellon, kemi 4 finalistë që do i shikojmë tani në grafik bashkë me shenjat e tyre të horoskopit. Tani, ti sigurisht nuk dua që të ndikohesh fare, nuk je me asnjërin prej tyre, nuk dua që të ndikohesh fare, unë dua që në bazë të shenjës së horoskopit të tyre, kush ka premisa për ta fituar Big Brother VIP Albania? Do me thënë, kemi, nëse ma jepni pak i lutem në LED, kemi Mirin që është peshore, Selin që është binjakët, Mateo që është demi dhe Rogerti që është skorpion ose që është, si quhet, akrep. Po më vinë të shqip, akrep. Tani, kush nga këto shenja ka më shumë premisa për dalë fitues nesër? Shenjat të cilat kanë më tepër fat në këto moment, ose më themi kanë më tepër mundësi që të shkëlqejnë, është shenja e peshores dhe ajo e binjakëve, po binjakëve kanë më tepër prioritet. Duke qenë se në këto momente kanë një mërkur të vendosur tek një grad e cila sjell shumë famë. Famë? Famë. Okej. Prandaj vetë Elin me shumë mundësi. Mund ta fitoj. Në bazë të vendosjes së yjeve dhe gradëve. Domethënë binjakët e kemi me yje. A i kemi futemi dhe ne? Po binjakët po vërtet. Po të ishit futur po. Seriozisht e ke? Seriozisht e ke. Po binjakët pra. Po një sekondë tani, po sigurt të ishim edhe unë dhe Julka dhe Selin të 3 binjak. Njëri nga ne do ta fitonte, po binjak është në fund të ditës. Atëherë me shumë mundësi, duke qenë se e di hartën tënde të kishte fituar ti. Ashtu ë? Ashtu ë. Po ishte binjakët dhe peshorja që kishin po, fat të dyja. Diellin e ka të vendosur në një yll, domethënë që vazhdimisht i jep famë. Kështu që detyrimisht kur bashkohet me një entitet kjo. Bravo. Urime, po ti si e brenda shtëpisë, kështu që okej. Sado që mund të jetë binjakët dhe peshore që janë me fat në këto momente, harta personale është gjithmonë më dominante. Pse ti thua që unë po të futem e fitoj? Këtë vit po. Kaloj. Këtë vit iku. Po të ishe futur këtë vit, Alban. Këtë vit iku tani, që shkjo, nuk ka rëndësi fare. Vitin tjetër e konsiderojnë. Pra, si pas ti. Pjesë që është me zëpaksi shumë të lartë. Ka problem. Si pas astrologës tonë, pra praktikisht i bie që shenja e binjakëve është më e prirur këtë periudhë. Pra, peshore binjak. Praktikisht, llogarit bëjni vetë. Shenja e demit në këto momente është disin e sfiduar, kështu që vështirë, edhe shenja krepi, edhe pse ka fat, ka më tepër fat në pikat ku duhet të krijoj diçka vetë. Kështu që si diçka tjetër si një format më të themi si Big Brother është diçka kundër me atë çfarë është në këto momente më të themi. Okej. Fat të gjithëve me yjet apo pro apo kundër, fitofshi nuk e di, fitofsh të gjithë janë të fituar, po fitoft më i miri. Tani, rikthehemi te ne që jemi jashtë shtëpisë së Big Brother, që të kuptojmë pak se si ta kemi këtë fundjavë dhe javën që vjen pas. E nisim me Dashin.
Po, e nisë me dashin. Shënja e dashit këtë javë është po del pak nga vetvetja, po futet në një fazë vërtet shumë produktive, por kjo javë është vërtet vendimtare, sidomos dita e sotme, duke qenë se siç e thash kemi shumë vendosjet e shenjave të tyre. Ndikimet në përgjithësi do të jenë dëmtuese nëse nuk janë të kontrolluar. Nuk ka gjë. Do të jenë dëmtuese nëse nuk kemi të kontrolluar, por kemi shumë të thjeshtë të kontrollojmë veten në këto momente, duke qenë se pothuajse çdo gjë në ambientin tonë na ndihmon. Në këtë pikë kemi kreativitet vërtet shumë të lartë, kemi aftësi për të avancuar në karrierën tonë, marrëdhëniet familjare vërtet na mbështesin, ndihemi pak a shumë persone në qendër të vëmendjes, kjo është diçka për mirë, dhe mbi të gjitha kemi dhe aftësinë që të ndërtojmë jetën tonë ashtu siç dëshirojmë në këtë moment, mjafton vetëm pak vullnet, shumë pak vullnet për ta drejtuar ujin aty ku duhet. Shenja e dashit është një nga shenjat më të favorizuar të kësaj jave, por siç e thash duhet jemi të vëmendshëm, nëse jemi të vëmendshëm bëjmë të gjitha këto, dhe duke qenë se bashkë me të gjitha këto pozitivitetet që vijnë dhe sfidën në përgjithësi, kjo është jeta më mirë të themi, duhet jemi dhe të përmbajtur në mënyrë që të mos reagojmë kundrejt personave që në të vërtetë po mundojnë thjesht na pengojnë hovin. Okej, shkojmë tek Demi. Demot tani. Por shenjë e Demit, siç e thash, java dhe java që vjen. Siç e thash, kjo është një periudhë ku janë disi të sfiduar. Nuk është diçka negative, është thjesht se po kuptojnë botën e tyre të brendshme më mirë në mënyrë që pas kësaj të jetin hapa më të sigurt. Duke qenë se kemi një hënë të re që do ndodhi pikërisht tek shtëpia e tyre brendshme, mund të prekë edhe shëndetin fizik, po edhe botën e tyre të brendshme, siç e përmenda pak më parë. Prandaj edhe ndihen të sfiduar automatikisht. Kjo mund të thotë që mund të bëjnë disa reagime të cilat nuk janë shumë të hijshme për ta. Për këtë arsye, sidomos gjatë javës në vazhdim, do të këshilloj që të jemi shumë të vëmendshëm këtë fundjavë. Për këtë arsye do të këshilloj që thjesht të qetësohemi. Duke qenë se do të kuptojmë shumë mirë se cilat janë problemet që ndoshta kemi shkaktuar vetes, këtë fundjavë nëse përdorim për të qetësuar, e kemi shumë më të thjeshtë dhe javën në vazhdim që ta përdorim në avantazhin ton. Por përsëris për të gjitha është një periudhë ku duhet të fillojmë diçka dhe këtë javë, këtë fundjavë më them, do ta këshilloj Shenjën e Demit që ta përdor për të programuar se çfarë do të bëj. Përsa përket të ardhur materiale, futet në një fazë shumë pozitive, do të fillojë nga java në vazhdim, prandaj këtë javë përpërsisht planifikoni çfarë dëshironi që të aplikoni në javën në vazhdim. Binjakët. Shenja e binjakëve ka realizimin e ëndrave. Kjo është edhe arsyeja që thash është një nga shenjat më të favorizuara. Po, është vërtet shumë e favorizuar, pak më tepër. Këture këto, ulu pasht. Ulu tani. Po të lutem, ulu. Po? Okej, u realizua dhe një ëndër. U realizua, jo, po unë ngrije me rrotullohem në këtë studio, çfarë nuk kam bërë në këtë studio. Pra, për te shakave? Për të shakave është një periudhë kur shenja e binjakëve mund të realizojë ëndrat e tij. Kjo sepse më së fundi, pas 2 muajsh të stërzjatur, mbaroi periudha ku Mërkuri, drejtuesi juaj, ishte tek shenja e peshqve.